Shqetësimin që ngriti Zoti Koçi Kreshnik, se duhet ta ezauroj dhe këtë, bëri një krahasim, mund të jetë ngjashme ose mund të shfrytëzohet nga serbët për enklavat e tyre të kishës ortodokse në Kosovë. Ka gjasa të ndodhë në këtë vështrimin tuaj? Tani, që është e vërteta, nësë do nisemi me këtë logik, edhe precedenti i shpalljes Kosovës shteti dytë shqiptar është një precedent sui generis në të drejtën ndërkombëtare. Çfarë do të thotë kjo? Asnjë kom në planet nuk ka dy shtete me gjithsej 4 milion banor. Njëra ka 1 milion e gjysë, tjetra 2 milion e gjysë. Pra, po të nisemi me ka kombe të cilat janë 100 milion dhe nuk kanë asnjë krahinë autonome si status juridik dhe jo më të kenë dy shtete, nuk kanë asë një shtet. Po të nisemi me logikën që mund të shfrytëzojë Serbia, Rusia, Kina, etjere, etjere. Ne nuk në intereson kjo pjesë. Nuk në intereson, sepse po të nisemi me këtë logikë, ne nuk do mbështesnim idejën e pavarësi shtetit Kosovët. Se do thonim, do shfrytëzojnë kurtët, do shfrytëzojnë këta, do shfrytëzojnë adhe, pra nuk mundemi të nisemi me këtë koncept. Sëpse do frenoheshim, do thonim, do kërjojnë dy shtete sërbe, etjere, etjere. Por, sigurisht që është një precedent i cili do keq përdoret, pa dyshim që do të hapi problematika dhe ajo që më shqetëson mua më shumë, është pabarazia e të drejtës të besimit fetar në Shqipëri. Pse, qëfar parashikon? Se këto e kisha dhe si pyetje për zotin Arabi. Qëfar parashikon në raport? Për shumë, ju bëm për shtype që komuniteti katolik nuk ka folër, komuniteti ortodoks nuk ka folër. Duke si kur e kanë pranuar, kanë folër element periferik, por jo lideret e tyre. Si kur e kanë pranuar si ide. O, Denis, Bektashind e njohin Mekën. Po të ja për informacion. Pra, Bektashind shkojnë në Mekë. Tani ne duan të kryojmë një Mekë të dytë. Pra të kryojmë Mekën në Lidem për Bektashin. Të vinë Bektashin të gjithë botës të kjo Meka e i sekti musliman. Më thënë, kjo është një lojë sarkazme, por shumë e argumentuar në referencen në cilën unë mora. Pra, unë kam djesin time që pabarazia e të drejtës besimit mund të prishi balansat në Shqipëri, sepse Shqipëria ndryshe nga shumë kombet të tjera në Europë, jemi një populli vogël, po me disa besime fetare. Dhe ne, shumë tepër se çdo kush tjetër, duhet kemi një shtet i cili garanton ekuivalent.